Vonja dhe zotrim, mirë mbrëma, mirë se vini në emisionin Kapital. Dy ditë më parë, universitetet dhe shkollet e larta publike në të gjithë vendin zgjodhën drejtuesit e tyre të rinj, të cilët do të qëndrojnë në detyrë për 4 vitet e ardhshme. Në këtë zgjedhje u përfshin rreth 15 institucione të arsimit të lartë, si shuhen në gjuhën zyrtare, universitetet dhe shkollet e larta, në të cilat japin mësim rreth 3500 pedagog dhe ku studiojnë rreth 140000 student. Pra këto janë shifrat e sistemit publik të arsimit të lartë në vend. Këto zgjedhje u zhvilluan me një rregullore të re, bazuar në ligjin e ri të arsimit të lartë, i cili ka hyrë në fuqi një vit më parë. Procesi zgjedhor përgjithsisht u zhvillua i qetë, por siç dihet tashmë fatkeqësisht ai nuk filloi i tillë. Përkundrazi, ai u parapri nga një incident i rënd, i cili tronditi opinionin publik, madje dhe trazoi keq ujrat e skenës politike në Shqipëri. Fjala është për denoncimet që bën ish rektori i Universitetit të Tiranës, zoti Dhori Kule, dhe rektori i ri apo zgjedhur i këtij universiteti, Mynyr Komi, për kërcënimet që ata deklaruan se kishin marrë nga individ kriminal për t'u tërhequr nga gara. Këto denoncime tashmë janë në duart e prokurorisë, po hetohen nga organet shtetërore, ndërsa sfidat e arsimit të lartë dhe të drejtuesve të rinj mbeten aty. Ligji për arsimin e lartë është debatuar shumë për rreth 2 vite përpara se të miratojë dhe ka hyrë në fuqi për një viti, por ende një pjesë, një segment i pedagogëve dhe i studentëve kanë rezerva për këtë ligj. Çfarë ndodhi me zgjedhjet në universitetet publike të vendit? Pati zëra se politika u përpoq të fuste duart në këto zgjedhje. Çfarë ndodhi realisht? Cila është ardhmja e arsimit të lartë në Shqipëri në optikën e ligjit të ri për arsimin e lartë dhe si po zbatohet ky ligj? Për këto do diskutojmë sonte në Kapital, të ftuar sonte në studio zoti Plaren Ndreca, sekretari i përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit dhe Sporteve, mirëmbrëma. Mirëmbrëma, mirëshëngjë. Zoti Arben Gjata, rektori sapo zgjedhur i Universitetit të Mjekësisë në Shqipëri, mirëmbrëma dhe urime. Zoti Arlind Qori, pedagog i shkencave sociale në Universitetin e Tiranës, mirë se keni ardhur. Vitori Çupi, studente në shkencat sociale në Universitetin e Tiranës, mirëmbrëma, dhe Dorian Koçi, studiues historian. Përpara se të fillojmë diskutimin në studio, le të ndjekim një material të përgatitur nga Genti Azizi, pikërisht për zgjedhjet në universitetet publike në Shqipëri. E mërkura ishte një ditë e rëndësishme për institucionet e arsimit të lartë. Në 14 universitetet e vendit, pedagogët dhe studentët votuan për të zgjedhur drejtuesit e rinj. Gara me ashpër ishte në Universitetin e Tiranës për shkak të tensionit që shoqëroi procesin përpara ditës së votimit. Kërcënimi i kandidatit Mynyr Koni dhe nisja e hetimeve nga prokuroria sollën shkëmbim akuzash me spalve politike. Të shtunën, policia shoqëroi Emiliano Shullazin si autor të dyshuar të kërcënimit. Opozita kërkoi shtyrjen e zgjedhjeve me argumentin se legjitimiteti i tyre kishte rënë, por një gjë e tillë nuk u pranua nga majoranca. Tashmë janë mësuar emrat e drejtuesve. Mynyr Koni arriti të fitonte betejën përball Klodeta Dibrës duke marrë votat e 460 pedagogëve kundrejt 243 të rivales së tij. Në Universitetin e Mjekësisë fitoi me një rezultat mjaft të ngushtë Arben Gjata, në një garë të zhvilluar mes tre personalitetesh të shkencës së mjekësisë. Andrea Maliqari do të jetë rektori i ri i Universitetit Politeknik të Tiranës, ndërsa artet do të drejtohen nga Kastrio Çaushi. Stafi akademik në Durrës ja ka besuar një gruaje drejtimin e Universitetit Aleksandër Mojsiu. Ksenela Sotirovski është e vetmja rektore femër. Në Fakultetin e Infermierisë zgjedhjet do të përsëriten. Tatiana Cina e mbetur e vetme në garë pas tërheqjes së Iliriana Zekës nuk arriti të siguronte 50% të votave të domosdoshme. Në Vlorë dhe Elbasan nuk pati fare garë, pasi Roland Zisi dhe Skënder Topi nuk kishin rival përballë. Vota e pedagogëve ishte vendimtare në këto zgjedhje dhe procesi i reflektoi lobingjet e kandidatëve në radhët e stafeve akademike. Jemi në emisionin Kapital, zoti Ndreca, ju jeni sekretari përgjithshëm në Ministrinë e Arsimit. Mund të thuhet se nuk jemi të sigurt se sa do të tërhiqte vëmendjen e opinionit publik procesi i zgjedhjeve në universitet, nëse nuk do të ndodhte ai që tashmë konsiderohet një incident i rënd. Në fakt, si ndikoi ky incident i denoncuar nga ish rektori dhe rektori i universitetit tashmë në procesin e zgjedhjeve? Si ndikoi? Dita e zgjedhjeve në fakt tregoi që ky incident ishte një incident kryesisht i shkputur, nuk ndikoi në mënyrë absolute në gjithë procesin e votimit. U konstatua një pjesëmarrje masive si nga ana pedagogëve ashtu edhe studentëve.
Unë tani sa po mora ma dhe një konfirmim edhe nga rektorin dhe tyrë, Zotri Kule, për pjesëmarrjen në votime në Universitetin e Tiranës dhe rezulton që 98% të pedagogëve pjesëmarrës dhe 2 fishi i studentëve në krahasim me zgjedhjet e fundit që janë realizuar në institucionet e arsimit të lartë. Unë isha vetë në fakt ditën e zgjedhjeve në inspektim dhe konstatova me shumë gëzim faktin që student kishte pa fund duke pritur në votim. Si në, kam qenë rreth orës 11, si në Fakultetin e Shkencëve Sociale, ashtu edhe në Fakultetin e Shkencëve Natyrës, ku zoti Koni ka qenë dekan, kishin pjesëmarrje masive të studentëve. Ishin në rrallë, madje edhe në dy salla ku unë votoj, nuk arrita dot të sfutem për të parë qendrën e votimit. Konstatoj pra se nga procesi në tërsi dhe nga informacionet që unë kam në çdo universitet publik, fakti që nuk ka ankimime, fakti që ka një fitore, ka fitore kryesisht të padiskutueshme, pra me diferenca në shumicën e institucioneve të arsimit të lartë, fakti që s'është shoqëruar asnjë incident gjatë gjithë ditës, tregon që fatmirësisht ky incident i lidhur me individ kriminal dhe sigurisht një incident i rëndë dhe që nuk është në të mirë asë shoqërisë, por sigurisht asë të institucionet të arsimit lartë, si vëndet më elitare ku zhvillohet i shtyhet për parë shoqërie, por e rëndësishme është ky fakt që unë e përsërita disa herë, që incidenti nuk ka ndëhyrë në procesin që ka filluar që me bërën e rregullorë, se deri në momentin e konfirmimit të rektorëve të ri apo dekanëve dhe shefit departamentit, nuk kanë ndryshuar këtë proces. Në fakt është një pyetje që do duhet i bëhet rektorit të ri zotit Koni, kur të kemi mundësi natyrisht dhe media me siguri është e interesuar, po një pyetje bëhet. Kaloi një incident shumë të rënd rektorit tashmë, si do ta përballojë ose çfarë ndikimi do të ketë ose çfarë gjurmë mund të lërë në punën e tij? Është një detyrë që ka një peshë shumë të madhe dhe ai ka tashmë ka gjithë vëmendjen e opinionit publik. Jo thjesht se zgjedhur, po për atë që kaloi. Mund t'i japim një justifikim para shikoni. Rektori ka gjithë mbështetjen e, ashtu siç u konstatua edhe në media, mbështetjen e gjithë institucioneve shtetërore. Ministeri i Arsimit dhe Sportit ka qenë e para që ka reaguar dhe ka marrë gjithë masat për të kaluar sa më shpejt dhe për të vënë përpara drejtësisë gjithë personat që janë përfshirë në këtë incident. Sigurisht që gjykoj që me eksperiencën që ka zoti Koni dhe me aftësitë menaxhjeriale që ka, besoj që do e kaloj këtë moment, ashtu siç tregoi edhe fakti që ai nuk u trosh nga detyra dhe fakti që u zgjoll në votim. Besoj që vështirësitë sa natyre, secili apo të ndryshme ose më të rënda apo kanë kaluar dhe menaxherë të tjerë dhe besoj që nuk do të ndikojë në punën e zotit Koni. Faleminderit zoti Ndreca, zoti Gjata, edhe një herë urime për detyrën që sapo keni marrë, por me votat në Universitetin e Mjekësisë, ju tashmë jeni rektori i Universitetit të Mjekësisë në Universitetin e Tiranë, në Tiranë. E para do doja nga përvoja juaj natyrisht dhe si një koleg me rektorin e ri një opinion lidhur me incidentin që ndodhi dhe më pas diçka se si u zhvilluan zgjedhjet në universitetin tuaj. Atëherë, për ta nisur nga incidenti që ndodhi, është padyshim incident i rëndë. Është incident i cili nuk është jo të ndodhi në zgjedhjet universitare, po edhe në jetën e përditshme për të ndodhi. Ky është një problem shumë i madh. Ne jetojmë në Shqipëri, dimë që Shqipëria nuk ka rrugë të mira. Kemi ndonjëherë probleme me dritat, nuk i kemi sallat shumë të mira, kështu që dhe incidente të tilla brenda këtij sistemi që ne jetojmë dhe brenda këtyre problemeve që ka vendi, janë të pritshme. Nuk e prisha që këto të ndodhin në zgjedhjet universitare. Ne kemi dëgjuar që ka ndodhur në zgjedhjet përgjithshme që janë kërcënuar votues, drejtues, kandidatë të tjerë. Nuk besoj që kjo të vinte deri në zgjedhjet universitare, por kam një problem të madh. Nuk e kam probleme fare me procesin, sepse nuk besoj se ndikojmë proces. Kam një problem të madh që unë besoj që kjo për kaq ditë sa ka ndodhur, çështja duhet të ishte zbardhur. Sot duhet të ishin të qartë çfarë ka ndodhur, pse ka ndodhur, kush e ka bërë,
kush e ka porositur, nuk besoj kur unë Klodeta Dibrën e kam mikesh personale dhe nuk besoj kur që njëri si Klodeta Dibra me atë integritet që ka të mundet të nxisi njerëz kriminal për të element kriminal për të kërcënuar kundërshtarin rival, nuk e besoj kur këto. Por ama, ndërkohë ajo merr me vete, të cilën unë besoj që mund ta ketë paguar edhe me votë në universitet, pikërisht këtë ngjarje që ndodhi përpara zgjedhjeve. Është një problem shumë i rëndësishëm, i cili për mua në mënyrë absolute duhet zbardhë. Nuk duhet ngeli ky fenomen, siç ka ndodhur fenomene të tjera në Shqipëri që ka ndodhur ngjarje shumë të rënda dhe që ne sot e kësaj dite nuk e dim, ne e dim kush janë fajtorët, por nuk ka dënim gjyqësor për ata që kanë bërë ato gabime për të cilat kanë ndodhur në këto 25 vjet të fundit. Realisht dosja është në duart e prokurorisë siç e thash. Zoti Gjata, një fotografi të shkurtër të zgjedhjeve në Universitetin e Miksis. Me sa vota fituat ju, sa student morën pjesë, sa ishte aktive trupa e pedagogëve që mori pjesë, sa për të krijuar një ide të përgjithshme se si zhvillon zgjedhjet në universitetin. Zgjedhjet në universitetin ton pritëshin që ishin zgjedhje shumë të ngushta, ishte gar shumë e fortë. Kandidonin dy dekan dhe unë që kisha prej 6 muajsh i komanduar rektor, isha realisht zvënës rektor që krye funksionin e rektorit, pasi kishin mbaruar mandatit dy rektorëve të parë, nuk ishin përgatitur sepse mandatet universitetit ishin krye parë rreth 2 vjetë dhe gjysë 3 vjetë, dy rektorët e parë kishin konsumuar se cili nga i mandat një vjeçar dhe si regullë nuk mund të bëjt do të dekretime nga presidenti një rektorit tretë se ishte në kundërshtim e ligjit, po ndërkohë nuk ishte akte në ligjore që mund të fusnin universitetin në zgjedhje, kështu që unë duke pasur postin e zëvendës rektorit, kreva gjatë deri në periudhën e zgjedhjeve detyrën e rektorit. Me sa vota fituat ju përfundimisht? Atëherë unë fituam. Sa po është numëruar përfundimisht? Atëherë unë kam fituar me 6 vota ke pedagogët dhe me 22 vota ke studentët. Një garë vërtet e fortë, megjithatë fituesi duhet urua urime. Zoti Arlind Qori, pedagog të shkencës sociale. Ju keni qenë një zë në opinionin publik që keni kundërshtuar në përgjithësi ligjin për arsimin e lartë. Por pyetja ime para për ju është si e pat dhe si morët pjesë në procesin e zgjedhjeve i cili realisht u bazua pikërisht në ligjin e ri për arsimin e lartë? Jo vetëm unë, po disa prej nesh si pedagoge apo si student që prej viteve që jemi në lëvizjen për universitetin, i kemi konsideruar këto zgjedhje jo legjitime, sepse organizohen nga një ligj arsimit të lartë që për ne është jo legjitim, anti-universitar e kështu me radhë. Kështu që gjëja më e thjeshtë që duhej bërë në këto zgjedhje ishte t'i bojkotonim ato, mos njihnim legjitimitetin e tyre, e përpasoj mos njihnim mas autoritetin legjitim të strukturave të dalë prej tyre. Them legjitimitet jo ligjshmëri për ta dalluar. Ligji është i ligjshëm, s'ka se të jetë ndryshe, ndryshe do ishte paradoks. Pamash jo legjitim, sepse është përkundër interesit publik sipas nesh, përkundër interesit universitar. Për këtë arsye, ose kjo ka qenë arsyeja kryesore që ne kemi kundërshtuar procesin zgjedhor, pa ligjin tërësinë e vet. Pastaj ne mund të merremi edhe me aspektet tjera të ligjit, si për shembull reduktimi i votës studentore. Domthonë në një vend ku të drejtat duhet zgjerohen. Ti bën një pyetje sa pedagog janë në pozicionin tuaj që keni bojkotuar, keni të dhëna organizimi juaj nëse është i tillë. Pakisht pak. Jan pak pedagog që kundërshtojnë. Aq pak sa që ne po krenohemi këtu me shifra koreano-veriore pjesëmarrje, që është 98%. Ne nuk jetojmë në Suedi, i nderuar zotëri, ku njerëzit shkojnë lirisht pa presione, pa miklime për votuar. Ne jetojmë një vend shumë problematik dhe universitetet publike fatkeqësisht shprehin, ose është tek to, ekziston një tjetër logjik si në shoqëri. Prandaj shifra kaq e lartë e pjesëmarrjes pedagogëve në zgjedhje është shenjë e korruptimit të tyre të brendshëm, është shenjë e pushtetit abuziv që kanë ata që ne quajmë bajraktarë të universiteteve, cilët janë riprodhuar dhe kanë ndruar vendet në këto zgjedhje. Unë jam... Edhe kur bëhet fjalë për një masë të tillë që gjithë trupa e pedagogëve është 3500 vetë, dhe nuk janë qindra mira zgjedhë, si që mund të jetë në zgjedhje politike të një vëndi. Unë marrë asë Universitetit Tiranës, kur janë rreth 750 pedagogë, mos gaboj. Tani, edhe nga përvoja vetjake, edhe nga diskutimet me kolegët, unë e di që për te i fasadës ku gjithë dorë për dorë shkojmë të lumtur në zgjedhje dhe urojmë kandidatët, ka pas prej shumë kohësh një fushat nga kandidat për funksionet drejtuese, nga kujtun parti politike, presioni dhe joshjesh, kur them joshje në kuptimin jo legjitim të fjalës, pra jashtë universitare të fjalës, për të marrë pjesë dhe për të votuar X kandidat apo Y kandidat. Dhe më thënë,
në këto zgjedhje, pjesëmarrja e lartë e trupës pedagogjike është simptom e dështimit intelektual dhe moral të kësaj trupe pedagogjike. Dhe nga ana tjetër, pjesëmarrja e ulët e studentëve. Sipas llogarive tona, studentët kanë marrë pjesë rreth 20% zgjedhjeve të Universitetit të Tiranës, është shenjë e kurajos qytetare të studentëve. Edhe për këtë arsye, ligji arsimit të lartë që qeveria ka hartuar dhe që ka reduktuar në mënyrë të padenjë votën studentore në 10% nga 20, duhet merrte masën e përkundër, duhet ta zgjeronte komunitetin e votuesve dhe pjesëmarrësve në mënyrë që të vijë fre pikërisht këtyre proceseve abuzuese patronale klientelist. Le të bëjmë zotë qore një krahasim të shifrave që ju dhat me ato që duhet ketë normalisht Ministria e Arsimit zoti Ndreca ju, cilat shifra ju i përmendët, po cilat nuk është as pak e vërtet kjo që cilat janë shifrat zyrtare? Akoma nuk ka një shifër zyrtare sepse shumë shpejt për të marrë gjithë shifrat nga universitetet, po unë e konfirmova për shkak se po kishim një diskutim para se të fillonte emision me zotin Kule dhe më konfirmon pra që vota pedagogësh 98% dhe nuk është as pak e vërtet në gjykimin tim kjo që thotë. Dhe është fjala për pedagogët e Universitetit të Tiranës, sigurisht. Tirana përfshihet 700 pedagogë, ku përfshihet dhe kolegët e zotërisë në krah. Pra për mua konkluzioni është fyrës për këtë trup, e cila është trupa elitare e shoqërisë shqiptare. Sigurisht që në çështë nuk do ishte këtu edukata apo qytetaria në përdorjen e instrumentit demokratik të votës, ku do ishte tjetër. Pra, pjesëmarrja e lartë tregon jo vetëm që procesi ka shkuar ashtu siç duhet, por tregon atë që në fakt duhet tregoj një institucion shumë i lartë. Dhe trupa përbërëse e tij një ndërgjegjësim të lartë dhe një pjesëmarrje e lartë, një shprehje e dëshirës për të zgjedhur autoritetet drejtuese dhe organet kolegjale dhe për të çuar universitetin në drejtimin që trupa pedagogjike mendon, sepse në fund ditës referohet ligjit për arsimin e lartë, është këtë trupë pedagogjike që ka forcën më të madhe drejtuese në institucionin e similar. Kështu që di, fal, okay. Jo, se unë nuk e di ku e di zotria se cilat kanë qenë motivet e pedagogëve që kanë votuar, apo ndoshta është nga largësia e Ministrisë së Arsimit ashtu duket. Qëllimi im nuk ishte që pikërisht tani duam të interpretojmë pjesëmarrjen, cilat kanë qenë arsyet e kësaj pjesëmarrje. Votim nuk e gjykoj kështu, edhe nuk i fyej pedagogët apo. Po nuk po fyej askënd. Atëherë unë po fyej. Po mirë, ky është një nga interpretimet. Interpretimi tjetër është ky që unë po shoh si problematike kushtet në të cilat organizohen këto zgjedhje. Kushtet janë problematike. Pra, kushtet janë pushteti abuziv. Ku janë faktet? Ku është kushteti abuziv? Edhe një herë, pushteti abuziv, përveç se kanë mbajtur një distancë shumë shëndetshme, pushtetin në dy kuptimet e fjalës, pushtetin në kuptimin politik fjalës, pushtetin në kuptimin brenda universitar fjalës. Po të vini re, në krye të universiteteve janë zgjedhur po të njëjtë njerëz, janë ndruar pozitat, po shikoni dekan, rektor, ndrojnë vendet, një rektor që deri tash rektor është bërë dekan, patjetër se kanë eksperiencë ose janë shokë njëri tjetrin pres mbahet më të sekur. Edhe kjo nuk është se është nga diskutimet brenda universitare, po klientelizmi është edhe favoritizmi është mëkat. Po kanë nga 20 vjet më që kontribuojnë në institucion ndërsimi të lartë, sigurisht që do marrin votën e kolegëve të tyre. Atëherë, në kushtet aktuale, kur të kryesh besimin e burokracisë, kur të kryesh besimin e trupa është aq i fortë. Meriti votën. Ku pushteti burokracisë është aq i fortë sa pedagogët janë të kërcënueshëm, në presion. Ku ke këtë fakt? Dhe mbi gjitha në joshje abuzive, atëherë pjesëmarrja e lartë është tregues i këtyre kushteve problematike. Ajo që po themi ne është që universitetet publike duhen shiruar nga një thunë e tre fishte. Do të jap fjalën edhe pjesëmarrësve të tjerë në panel. Atëherë, meqense un kam marr se di si është puna. Zoti Gjata, duhet të jap edhe studentëve fillimisht meqense ka folur asnjëherë. Dhe zoti Koçi gjithashtu. Doja të them vetëm dy fjalë. Domethënë më mirë sa të bëjmë monologje ose dialogje, më mirë është të bisedojmë gjithë. E para punës, sekretari i përgjithshëm nuk ka qenë pjesë e procesit zgjedhor, ka qenë larg procesit zgjedhor, kështu që nuk e di kush janë arsyet pse kanë marrë pjesë shumë apo kanë marrë pjesë pak pedagogët. Gjithashtu zotëria me sa mora vesh nuk ka marrë pjesë në zgjedhje. Duke mos marrë pjesë në zgjedhje, nuk besoj se ka qenë aq afër problematikave që ta din pse ka marrë apo pse nuk kanë marrë pedagogët pjesë në zgjedhje. Po universitet çdo ditë deri ditën e zgjedhjeve. Ne kam qenë aty, kam fol me kolegët. Nuk ke shpunuar çdo ditë, por nëse ke bërë fushat që njerëzit mos marrin pjesë në zgjedhje, ke pas motive të tuaja
ke pas arsyetimet e tuja dhe naturisht do të bërë qëndrimin tonë. Atëherë, me qësë o nga marrë pjesë në zgjedhje dhe kam qënë një nga kandidatët, dhe që tjeshtë sigur nuk hyke baronët, sepse deri para një viti kam qënë kirurg në klinik 3 dhe vazhdoj të jem kirurg aty në shërbim në kirurgjisë dhe kam përndërë që jam aty. Dhe kjo është puna kryesore që unë kam bërë gjatë gjithë jetës. Dhe duke qënë që gjithashtu një nga kandidatja tjetër që ishte kene, kishte vetëm 3 vjetë që ishte 2 vjetë i gjusë, që ishte kandidate, kishte gjithashtu dhe dekane e komanduar e fakultetit, dhe nuk e në qëmë pjesë kur asë të një shtres të një kategorie dritusish, jo në nivel universitar, pas në nivel spitalor, pra shefa shërbimesh, shefa departamentesh e tjerë, ka shumë arsye pse njerëz mund marrin pjesë nga artë. Siguroj që në qëpëse do ishim punë baronësh, do kishim pjesë marrëshim pak vetëm votim, sepse do kishim votat e sigurta. Sa më shumë vetët marrin pjesë në votim, aq më pas sigurt është vota. Në qëpëse ke ne ka munguar vetëm 3 veta ka mungu në zgjedhje në Universitetin e Mjekësisë, dhe ka mungu një që ka qenë ashtetit se vetë gocën, dhe 2 tjerë që janë të smurë rëndë në spital dhe nuk erdhë me votuar. Keneka në erdhë ka votuar kaj shumë, sepse gare ishte shumë e fort. Në qëpëse do kishtë e një... Ose se presion që shumë fisht, nuk po flasë për Universitetin e Tiranës. Ne duke folë për zgjedhjet në universitetet. Qëpëse ke për Universitetin e Tiranës, është me ndimi për Universitetin e Tiranës. Unë edhe unë kam opinionet e mija për universitetet e tjera, por nuk gudzoj të flasë për universitetet e tjera, flasë për universitetin ku unë jam. Dhe nuk mund përgjësosh Universitetin e Tiranës, Universitetin Politeknik, ato sensacioni që ke në vëndi që punon dhe në kushtet që je, me një proces gjedhor që është bërë të pak të një 14 universitetet. Dhe më duket që kjo goj, kjo mënyrë të foluri, që pedagogët shkojnë aty se trëmbë, se bëhen e tjerë, duke si kur ulli qik nivelin moral pedagogëve ose figurën... A më bë një pyetje unë për guximin, sa herë ka ndodhur që pedagogët tuaj të kenë kritikuar dekanat apo rektorët publikisht? Ja, unë për shëmull kam... Vetëm, sa shqipa, përveç që kërë qënë heron, do shta, për tjerë, sa herë ka ndodhur? Jo, më nuk kam qënë heron, jo, s'kam qënë heron, kam qënë zakonshëm, dhe që dishi gjë jo dekan dhe rektor, po jo, sa vetë, sa vetë. Aty kënë ne, jo unë, po të them plot, aty kënë ne, nuk janë kritikuar dekan dhe rektor, për janë kritikuar ministra edhe kryeministra. Sa vete kanë bërë? Sa herë, në Universitetet e Tiranës, me dhjetë dhjetë me kofra, dhe ata që e bëjnë ka i herë të shohën nga puna. Të themi diçka tjetër, ne kemi... Kjo sa për lirina katolike dhe kjo sa për pushtet në cilë për nëzirë. Ne kemi, ne mund kemi një specifik, ndryshe nga ju. Ne nuk jemi të varur nga procesi pedagogik. Ne jemi kirurg, jemi mjek, jemi patolog dhe kemi tjetër personalitet dhe nuk e kemi tjetër të varur nga mësimdhënja edhe nga, e kemi jetën të varur nga puna me të pacientët dhe nga puna praktike që bëjmë. Dhe të e bëjmë emre dhe nuk kemi aq kollaj të rikatushëm nga njerëzit. Por të jeshtë sigur që të ne, me dhjetër herë, pedagog, mjek të thjesht, janë përplasur jo me dekane, me rektor, janë përplasur me ministra... Falemderit, zëti, gjara duhet e a fjallin dhe studentes, Vitori Qipi, studente e shkencave sociale në Universitetin e Tiranës. Unë në faktë di që edhe ju jeni në grupin e studentet që e kanë kundështuar ligjin për arsimin e lartë. Me gjitha të mendimi juaj për procesin zgjedhor. Po, unë jam aktiviste Lëvizjes për Universitetin dhe si zgjedhjet, ashtu edhe deklarimet e studentet kanë marrë pjesë në masë në këtë zgjedhje, janë një fasadë. A mund të votoj një i përjashtuar? Qëfar peshe ka vota një të përjashtuari? Për cilin është fjallë? Studenti aktualisht në universitetin publik përjashtohet gjithmonë e më shumë nga universiteti, si për shkak të kushteve ekonomike edhe nga të drejta studentore. Pesha e votës studentore ishte vetëm 10%. 50 student, vota e 50 studentve ishte barabart me votën e një pedagogu. Nërkoj që studentët operojnë në një fush më të gjerë dhe fakulteti universitetin mbahet nga tarifat e studentve. Studentët kanë qenë përjashtuar automatikisht nga këto zgjedhje. Më thoni një dekan apo rektor, rektori që është zgjedhur, nëse ka patur ndikim vota e studentit. Qëfar peshe ka patur vota e studentit në këto zgjedhje? 10% me 90%. Fakulteti juridik është vendosur dekani nga vota studentit. Po kjo është një padrejtësi që po bëhet studentve. E dëgjove që thash. Pra, fakulteti juridik, dekani është ndarë në fakt nga pesha e studentëve. Të shpigojnë që pesha e studentëve? Që 10% që është një gjë që nuk mund diskutohet tashmë, se është përcaktuar në ligjë. Njëse do flasim për ligjën, është një gjë tjetër. Nuk janë të shenjta, zotëri. Ja, një sekundë, se kemë arë për folë për ligjën, se kemë folë pa fund për ligjën dhe... Kemë arë për folë për gjithë që referuar ligjit si është zbatuar. Pra, 10%
Madje përkundrazi tregon që edhe ky 10% është shfrytzuar me shumë pikuri nga studentët. Ka një pjesëmarrje të jashtëzakonshme nga studentët. Sa është pjesëmarrje? Mos thuaj dy fishi i herës shkuar. Sa është ata kanë të thonë? Unë do të them rezultat është 20%. Unë nuk flas si ka mundësi shtrohet pyetja. Dhe si ka mundësi shtrohet pyetja që në zgjedhje ka bërë për formën e studentëve? Ti nuk ke as informacion. 20% ku ka marrë informacion? Nga zoti Mynyr Koni që ka deklaruar që 7 student ka marrë pjesë në rektorin detyrë më procesin zgjedhor. O zotëri, unë kam rektorin detyrë, jam sekretari i ministrisë privat, i cili kam përgjegjësi. Nuk keni mesazh privat, unë kam një deklarim publik. Unë kam përgjegjësi ligjore për gjërat që them. Nuk flas shumë në papërgjegjësi si shpejtë. Ju bazoni ti mesazhin celular? Sepse ke mundësi. Ju bazoni mesazhin celular? Patjetër, nga dy autoritete. Pra unë jam sekretari i përgjegjshëm, ai është rektori i detyrë. Çfarë dini ju si sekretari i përgjegjshëm? Atë që thash, atë që thash, pra 98% pedagogëve dhe dy fishi i pjesëmarrësve. Do ta them në momentin kur ta kem, sepse nuk e kam, se nuk më përdorni prap celularin. Atëherë, ju më përdorni celularin, unë po përdor. Është ndaluar të tjera. Çfarë do të thonë? Sepse ju thab, jam sekretari i përgjegjshëm dhe ju referuas kur keni një autoritet administrativ, që nuk po ushtroni këtu, sepse merrni me fasha themë. Jo më zotëri, po flas me autoritetin e dur. Si ka mundësi që po studentët kanë pas, kur po, kur studentët quhen po, ashtu ashtu quhen. Kur studentët kanë pas 20% votave, kanë votuar më pak nga tani që kanë 10% vota. Se zotëria këtë tha. Herën e shkuar studentët kanë pas 20% votave, kanë votuar sa gjysma e tashme. Tani kanë. Po. Më pak tesh, po kanë votuar dy fish. Po ç'është kjo marrëzi? Është me numër. Ç'është kjo marrëzi? Atëherë kur ke kompetencë, kjo marrëzi është argument i dytë. Kjo marrëzi është argument i dytë. Është më pak argument i dytë është absurd. Sepse do thosh dy fish do të thotë. Ta them unë patjetër, patjetër, sigurisht. Do të thotë që nëse kanë votuar 200, sot kanë votuar 400. Po pse? Kur kanë më pak tesh, kur kanë më pak tesh. Kjo është një çështje. Pra do thotë që kjo tregon absurditetin e tashmë, sepse logjikës tuaj nuk e kuptoj. Ta shpjegoj kështu se nuk është irreale se që trajton ti gjën. Është shumë reale. Studentët kanë kuptuar që kanë një frymë tjetër, studentët kanë kuptuar që nuk futet policia dhe gati ushtria edhe në zgjedhjet e institucioneve të arsimit lart. Qeveria, qeveria ka mbajtur një distancë shumë të shëndetshme. Ju jeni funksionari qeverisë apo në punës publike? Sigurisht. Ju jeni në punë civile apo funksionari qeverisë shqiptare? Ose ju jeni në punë civile, ju i drejtoni ligjit, ju jeni funksionari. Ju nuk keni këshilltar zotëri, nuk keni figurë politike, ju nuk mundësisni emër të qeverisë, ju mundësisni edhe emër të ligjit dhe të vendimeve specifike. Të mësoj zotëri sepse nuk e di. Si pedagog. Pastaj mëso autoritetin. E vendos sekretari i ministrisë se sill sillet i pedagog? Ky është vizioni juaj. Mëso sillesh ti si pedagog, ma lër mua si edhe timi si sekretar i përgjithshëm. Zotëri, ju po sillni funksionar politik se po merrni përsipër, po merrni përsipër vullnetin e qeverisë. Po nuk mund të merrni përsipër vullnetin e qeverisë në punën civile. Nuk mund mbroni qeverinë. Atëherë ti nuk i dash funksionarë politik nga funksionarë partia. Nuk po e bëni ju, po e bëni partia. Unë nuk jam partia. Jeni në punë civile, zotëri. Jeni në punë civile. Nuk jeni politik, jeni në punë civile. Po të tregoj se nuk jeni ligj dhe skandaloze që një sekretar ministrie mos jeni ligj. Po nuk e njeh fatkeqësisht. Po kush e di pse jeni jurist? Atë e shpjegoj sinqer. Ja ta shpjegoj. Do ta shpjegoj pra. Unë jam funksionar politik, po jo partiak. Unë kam detyrim ligjor që zbatoj programin qeverisë miratuar parlament. Po jo vullnetin e qeverisë. Ju nuk keni tjetër më vullnet të vullnetit qeverisë. Vullneti i qeverisë është politik, mar zotni. Vullneti i shprehur në akte. Nuk ka vullnet. Ju jeni si kompjuter, lexoni rregullat dhe zbatoni. Nuk keni vullnet ju. Nuk keni vullnet, nuk keni opinionist, nuk keni opinionist. Ju kupton, zotri më lejoni të jap fjalën edhe zotit Dorian Koçi, i ftuar në tryezë. Dorian Koçi, studiues pranë botës akademike, historian, edhe mendimin tuaj në këtë në për debatin që kemi në studio pra për procesin zgjedhor në Universitetin e Tiranës. Natyrisht edhe nëse ndonjë konsideratë keni për incidentin që parapriu këto zgjedhje. Incidenti ishte një lajm shumë i keq, domethënë dhe është përtarur keq edhe bota akademike, domethënë nuk e di se sa, sepse vazhdon akoma të jetë pjesë e prokurorisë, sa pjesë të vërteta, çfarë hetohet dhe çfarë nuk mund të hetohet, por që bota akademike u përfshin në një, le të themi, në një incident të tillë ku bota e nënvendshme e krimit kërcënon. Ky ishte një lajm shumë i keq dhe në fakt është një unë do ta quaja një kronikë, një domethënë incidenti të paralajmëruar këtë, sepse për një kohë shumë të gjatë hapja padogan e shumë universiteteve, le të themi, mos marrja pjesë në për konkursi, hyrja e shumë studentëve të cilët nuk kontrollohen ose nuk bëhen mund të sillen në një farë mënyre, gjithë këtë lloj arsye deri ku ka arritur arsimi i lartë, domethënë situata, në të cilën incidentet të tilla nuk
nuk kishte pse të na çuditësin, pasi besoj se pas reformës që është bërë për sa i përket arsimit të lartë për universitetet private, do të ketë, besoj, do të ketë një vazhdimësi, do të ketë një përzgjedhje më të mirë dhe të studentëve dhe të interesave të atyre që janë brenda universiteteve, qofsi student, qofsi trup akademike, për të mos patur më këto lloj incidente, aty kanë ato korat e dramës së Bretit të Arturo Ujit. Për sa i përket pasaj zhvillimit të procesit, unë besoj se është një proces i cili të paktën nga jashtë sa e kam vëzhguar, sepse unë nuk jam pjesë e trupës akademike për të marrë pjesë në proces. Është një proces i cili është vazhduar dhe ka patur një pjesëmarrje, ashtu siç u tha, qoftë nga pedagogët në një numër të madh, apo ndoshta jemi duke pritur nga studentët atë numër të posaçëm. Nëse do të flasim teorikisht për sa i përket vullneteve të njerëzve të cilët marrin pjesë në zgjedhje, ne edhe Shqipëria në përgjithësi është një demokraci hibride, pra edhe përcaktimet e fundit që na janë bërë është për një demokraci hibride, kështu që nuk kemi arritur standardet e një demokraci shumë të lartë, sigurisht që mund të ketë një masë të njerëzve dhe mund të ekzistojnë edhe problemet në fakultetet, në nënshtrimit ndaj të tjerëve, apo të problemet mos ndrimit të elitave universitare, kjo nuk vjet fare në diskutim. Por, besoj se me këto lloj zgjedhjesh, ose me një pjesëmarrje më të gjerë, ose edhe me një debat më të hapur publik për sa i përket vazhdimësive dhe përmirësimit të zgjedhjeve në universitetet publike, do të ketë një mundësi më tepër për të realizuar gjëra. Le të shikojmë në vazhdimësi, kemi bërë nga 25 vjet kemi bërë shumë palë zgjedhje dhe derisa kemi arritur disa standarde të cilat janë më së pranueshme dhe të kuptueshme. Faleminderit Dorian Koçi, do të bëjmë një ndërprerje të shkurtër për të kthyer shpejt në studio.